אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאם עליכום ורחמתולה וברכתו. Të ndëruar shikues, takohemi së bashku për të mësuar një shkronjë të re. Sot me lejet Zotit do të marim shkronjën Ajn. Emri i saj i plot është Ajn Nun. Në gjënim, shkronja Ajn kur është e vetme. Ka këtë formë, shiqani se si shkruhet. Fillimisht fillon sikur se hemzeja, por nuk mbaron me kaq dhe shkon edhe merr këtë formë. Shkronja A ose Ajn shqiptohet kësi soje. Dëgjoni, është shkronjë e rëndë. Kur keni qenë të vegjël dhe keni pas probleme me shëndet, keni pas probleme me fyt, edhe kanë qenë prindë juv tek mjeku, edhe mjeku çka ka thënë? Hape gojën edhe thuj A. Në ato momentet ka lëshu një shtok diçka për me e këqyrë fytin, për me e shqyru nivelin e skuqës fytit, apo ftojes. Edhe që ati ke provu me thonë A, në vend që me thonë A, ke bo A. Ashtu në të shqiptuar. E, kjo është shkronja të cilën dhe ta mësojmë. A. Në të shqiptuar, A. Kjo është e vetme, e fillimit. Shkronja Ajn i fillimit është identikë si kurse hemzeja, por është më e madhe dhe pranon të lidhët nga ana e majtë. Ndërsa hemzeja nuk pranoj ke me u lidhë nga asë njëra anë. Kështë. E mesit bëhet kësisoje. Jemi në resht duke shkruar, shkojmë e bëjmë një formë si kur gjysës me qujtë si gjysë më hënë dhe këthejmi sërish në rasht aty ku ishim. Dhe fundit... Ashtu, pranën lidhjen nga të dyja anët, edhe nga ona e djathë, edhe nga ona e majtë. Dhe Ajni i fundit është, sikur se i mesit me qujtë pjesën e parë, dhe mbarën më pastaj, sikur se Ajni i vetë. Kuptoni? Në të shkruar ka këtë formë, në të shqiptuar shofim kër është Ajni me fetha në gjitha format e tyre, du të lexojmë vetëm A, jo A-E, jo për A, veç kaq, A, jo A-E, jo A, kaq, A, më kuptoni? Kër shkruanja Ajn, ka kësëra. Në qëfar do pozitë e gjendit? Ashtu. Atë duhet të ledojmë i. A. Jo a i, por dhe të më thu i. I. Ashtu. Dhe shkronja ajn kër ka dhamme, gjitha format e saj, atë duhet të ledojmë dhe të më u. U. Jo. A-u, jo a-u, sa tërpi thu dy shkronja, por thu vetëm u. S'keni nevoj me shtrëngu fytin, me munu me shqiptu diçka te për mirë, natërshëm. Fytin e lenit total të lirë. Mase arani, kur keni qenë të doktori, ajo e ndihman fërt. Keni provu me thonë A, ndërsa atë shtogën me qujtë ashtu që ta kashti në fyt, të kashti me bo A, ha, A. Kësisoj, kjo është ma e leta për me e kuptu për fillim. Detyrimisht shkurt. Shkurt, bravo. Detyrimisht shkurt. Shofim shkronjën A, kur vije me tenvinin N. A mundet me ardhën këtë formë? Mundet. Ashtu. Tenvini N, mbi shkronja të rënda, bëhet An. Dhe në këtë rast lexohet An. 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 Provani, edhe mos i thuni e an, po veç an. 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 Bukur. An.
A mundet të jetë ajni I fillimit? Mundet gjithsesi. Bukur shumë. A mundet I mesit me qenë me të nvinin? En, po mundet. A mundet edhe I fundit? Mundet. Edhe pse të nvinin an, natyrshëm du të më në ardhë këto dy forma. Ashtu. An. A mundet më në ardhën ajni I vetëm? Po, në disa raste. Me të nvinin in? Në disa raste. I vetëmi, po, I fillimit, e as I fundit nuk mundet më orë me të nvinin in, por zakonisht a I duhet të jetë I fundit. I mesit dhe I fillimit nuk mund më orë, ndërsa zakonisht a I duhet të jetë I fundit, por logika se përjashtën edhe të vetëmin. Gjithashtu edhe me të nvinin un, vjen e vetëme, mund të vje, dhe nuk mund të vjen as e mesit, as e fillimit, por e fundit zakonisht mund të vje. Bukur shumë. Në më thonë, e mesit edhe fillim s'ka të nvin, dërsa du të jetë... Vjetme edhe fundit shumë. Bukur shumë. Të nvinat? Kemi thënë se detyrimisht shkurt. Edhe këta du të jenë? Shkurt. Shkurt. Bukur shumë. Vazhdojmë tutje? Po. Ajni, kur është I vokalizuar me? Damme. Dhe pasaj, në vije, wawi, pa kur farshe e, atëherë formohet vokali I gjatë u, që dëgjëni? Jo, au, jo, pa au, për du të ledzuar? Dëgjëni, du të ledzuar? U, jo, au, au, për au, më kuptoni? Bukur. Shkroni a ajnë, kur ka kesëra, dhe pasaj në vije jëja e pa vokalizuar ashtu, atëher vokali I gjatë I të cilën do të tazosim sa dy tokte dhe le gjot aj pa a vetëm vetëm dëgjoni mu aj jo aj për aj bukur shumë au Ai, jo, au, ai, jo, jo. Au, ai, më kuptoni? Po. Ai, kur shko në ajn, ka fetha, dhe pasaj në vije e lifi, atëher në formohet vokali I gjatë a, që me këtë rast du të lexojmë a, a, jo, a, a, jo, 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 kjo gabim. Mos I krijoni dy tinguj. Mos I krijoni dy tinguj. Nas një rast. A, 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 jo, jo. A, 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 më kuptani? Ashtë. Bukur shumë. Kemi thënë që dy të rime duhet gjatë, por ajo zgjatje duhet të jetë sa dy tokte. Po, sa? Dy tokte. Dy tokte. Sa ishin dy tokte? Sa I lexojmë I shkruajnë dy ajna të vokalizuara. Bukur. Me shkronja të gjata apo? Me shkronja të shkurta. Bukur. Të vokalizuara e zgjosim vokalin e gjatë u, i apo o. Bukur shumë. Shofim shkronjën ajnë kur ka sukun. Pasojna, para sojna, për qesim, elifin me fetha. Ndë gjeni. Edhe kjo ajni, në një farë mënyre, I në gjonë, sikur se hemzeja kër kishte sukun. Qëfar bëhe kër hemzeja kishte sukun? Formohet një tingull ë. Edhe këtu, është I për afert, por dalimi që ndronë me atëse, që këtë tingulli ë, këtu, është I fytit. Por, nëse muna me thonë një gjysë më ë. Provoni? Ose ose ua. A jo me qitë ën. Muna me thonë si gjysë më ë. Jo në asë një mënyrë. E tjera. A kemi të qartë? Po.
Nëse muna me qujt e një e si të përgjysë më dëqysh. Si të përgjysë mu me e. E shofim ajinin kur ka të shtetë. Shkojmë prej fethas, qëndrojmë në ajin. Ashtu, si që kemi vepruar gjithherë, qëndrojmë, e kapim ajin, qëndrojmë pak në të, edhe vazhdojmë. E-a, ose e-a, në këtë rast, e-a, jo me bo e-a, në ajin qëndrojmë, e-a. Në vazhdim, shofim se si përdoret shkronja ajin për të formulu fjallë. Nëse dëshirojmë të fillojmë fjallën me shkronjën ajin, detyrimisht du të amorim shkronjën a të fillimit. Në vazhdim, nëse na duhet shkronja ajin, kur ajo ndodhet, detyrimisht ajo duhet të jetë e mesit. Dhe më thonë sepse nuk është asi fillimit edhe nuk mbaron fjalla atëm. Dhe nëse dëshirojmë fjallën, ta përfundojmë me ajn, ajë duhet të jetë ajni i fundit. E vokalizojmë të parën me fetha, të dytën me kesra dhe të tretën me damme. Këtë duhet të lexojmë kësisoj. Shqeni mirë. A, aj, ru. Ju lutëm. Bëni kujdes të mos i shqiptoni dy tinguj me një vend. E, a, e, i, e, au. Jo, jo. A, i, au. Në regull. Në të shqiptuar, përmendëm, në gjanë me shkronën A, por është pak ma e rëndë. Prandaj, nuk ekziston në alfabetin e gjuhës tonë. Kur është me fetha, bën A. Kur është me kesra, bën I. Kur është me damme, duhet u. Kër është me të nvinin en, shëndrot, an. Të nvinin in, shëndrot, in. Të nvinin un, shëndrot në un. Kër është me vokalin e gjatë u, thuhet u. Me vokalin e gjatë i, shqiptohet i. Me vokalin e gjatë a, shqiptohet a. Me sukun përmendëm një gjysë më aje, por duhet të jetë me fyt. Këtu thamë e-a, ashtu? E-a, jo e-a, nësë një njërë, po e-a. Dhe me të shtetë e-a, dhe kjo është forma nëse përdorim për të formu fjallë. Dhe më thonë, nëse në lypët ose kërkohet me qenë e para, mirët e fillimit, nëse kërkohet me qenë e mesit është kjo formë dhe e fundit është kjo formë. A, i, edhe u. Ka diçka të paqartë në lidhje me ajnin? Jo. Në rregull. Nëse është e qartë, atëherë fillojmë edhe lexojmë. Amar, fillo të lutem. A, i, u. A, i, A-au. Bukur? A-au, jo. Bukur, bukur. A-au, a-ai. Mashallah. A-a. E-a. E-a. Bukur? E-a. E-a, me ajn. E-a. E-a. Bukur? Shumë bukur. Minire? U-a. E-au, dhe. Bukur? E-ai, e-a-an. Bukur shumë. Gëzim? Ajn. Ashtu? Aun. Bukur? A. Dhe. Lën. Bukur? Ajn. Mën. Bukur? A. Me. Lën. Shumë bukur. Shumë bukur. Nida? Te. U. Dë. Shë. Ajn. Bukur? Fë. Ajn. Bukur? Se. Mi. Ajn. Bukur? A. Limon. Bukur shumë. Alvana? Bej e aun. Ashtu? A e dhe. Masha Allah. Be a e the. Doj, be a the. Be a e the. Bukur? Be
e de. Bukur. Te e le. Maşa Allah, şunu bukur. Minire. Se mi se mi an. Se mi a. Se mi a. Açtın. A c b. Bukur. Ne ay ne ay mun. Bukur. Ale. Bukur şu. Gözüm. Ay se prak ay t le au v ju mi a şükür ju mi a a açtı y ay d bu kuşum kızım nidamın vardır alleme anni ilmen nafian ba'dehu deho Şunu bukur, maşallah. Şunu bukur. Kadışkat paça artında lidhe me aynin? Jo. Bukur. Të dashur shikues, kjo ishte shkronja ajn. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.